Vetëm 4 kilometra larg qytetit të Shkodrës gjendet plazhi Shirokës, ky vend turistik I cili prej dekadash ka qenë plazhi I preferuar I shkodranëve. Vite më parë kjo zonë kumzhinte nga pushuesit dhe shëtitet të shumta të biçikletave, por sot kjo gjë ka ndryshuar. Pas viteve 90 nga një sër arsyesh, Shiroka u braktis në një farë mënyre duke rënë ndjeshëm numri I pushuesve. Ndryshimi I përmirë infrastrukturës në vitet e fundit duket se e kanë dhënë efektet e veta në rritjen e numrit të vizitorëve. Pushuesit shprehen se ndjehen mirë pranë këtij bretliqeni. Edhe pse ka ende vend për përmirësim. Ishte kanë mirë një sensibilizim I pushuesve, jo vetëm për pastrimin, por edhe për mënyrën e turizmit që Shiroka e meriton si vend prej kosh, fatmirësisht me investimet e fundit I jallon kjo mundësi, edhe uroj që njerëzit ta mirë kuptojnë për me e pas edhe më të bukur për veti edhe për pushimin, edhe më të mirë për ambientin në të ardhmen. Kështu që në qovë se dikush me nënë mu bo turist ku do që I qkojnë duhet të respektojnë regullat e vendit, ambientin edhe institucionit të bojnë pjesën e vetë, qovë për pastrimin, qovë për mirëmbajtjen, qovë të edhe për organizimin në një aktivitetit të cilin besoj se ka për të tyrë. Ky vend është I mrekullueshëm, sepse nuk ka gjëra artificiale. Këtu ka ende vendet e paprekura. Ka vend për përmirësim, por me pak përkushtim. Kjo pjesë mund të jetë e njëjtë me vendet e mirënjohur në Kroaci apo në ndonjë vend tjetër. Shqipëria nuk është ajo që jepet në ekrane, pasi ky vend ka gjëra të mrekullueshme dhe për këtë do rikthehem sërish. Edhe unë mendoj si parafolsi, vendi është shumë I bukur. Çdo gjë është natyrale dhe është një vend për të eksploruar dhe për të vlerësuar. Pushteti vendor duhet të ketë një vëmendje më të madhe për këtë perlë turistike, pasi problemet ende janë prezente. Mungesa e shkallëve për zbritjen nga rruga për tek bregu, mbetjet urbane apo barishte dhe shkurre janë disa nga shqetësimet e kësaj zone. Kjo vlerë dhe bukuri që natyra I ka dhuruar Shkodrës duhet ruajtur me fanatizëm edhe nga vetë pushuesit, sepse në shumë raste këta të fundit I shkaktojnë këto probleme duke mos u kujdesur as pak për këtë ambiente.